Situata në Ballkan ka nisur të acarohet sërish edhe këtë vit ku elementë lidhur me Moskën e Beogradin po tentojnë të trazojnë ujrat. Gjithçka po ndodh jo rastësisht në një kohë kur edhe Kosova mban një proces zgjedhor ku sipas të gjitha gjasave kontrolli i Beogradit do të jetë gjithnjëherë më i vogël ose i bllokuar fare. Siç bën të ditur gazeta Pobjeda e Podgoricës, një banori në Kshiqit është arrestuar se ka kërcënuar se do t'i vinte bomba ambasadës amerikane në Maltëzi. Ambasada amerikane raportoi në polici se ata morën thirrje kërcënuese nga një numër telefoni në të cilin një person i panjohur kërcënoi të hidhte një bombë në ndërtesën e atij misioni diplomatik. Policia, duke kontrolluar dhe koordinuar qendrat e sigurisë në Podgoricë dhe në Kshiq, përcaktoi që thirrjet ishin bërë nga Amandić, po Bjeda shkruan se Amandić ishte i njohur më parë për sjelljen e tij ekstremiste dhe se, siç thon ata, ai ishte një ndjekës i lëvizjes çetnike, por kjo nuk është se është një ngjarje e izoluar, pasi një autoritet shtetëror ka kërkuar që të hiqen sanksionet ndaj Rusisë edhe të tërhiqet njohja e Kosovës. Nënkryetari i Parlamentit të Malit të Zi, Strahinja Bulajić, deklaroi se njohja e Kosovës është poshtërimi më i madh i Malit të Zi në kohëzgjatjen e tij historike. Në një intervistë për gazetën Borba, Bulajić tha se ai priste që Mali i Zi të ndërtonte marrëdhënie miqësore me Serbinë, të cilat ai quajti më të rëndësishmet ekonomikisht, më të forta dhe më premtuese në rajon. Kur u pyet nëse është më e natyrshme që Mali i Zi së pari të ndërtojë marrëdhënie me Serbinë dhe pastaj me të gjithë të tjerët, ai u përgjigj me një kundërpyetje: "Ju më pyesni, a është e natyrshme që një vëllai të jetë me vëllain e tij? A është e natyrshme që një vëllai kërkoj më parë ndihmën e vëllait të tij, të këshillohet me të ose me dikë që gjithmonë ka punuar kundër tij?" Mali i Zi po përballet me fushatën e zgjedhjeve lokale, çka ka rikthyer edhe një herë përplasjen etnike në vend. Duke komentuar futjen e sanksioneve kundër Bielorusisë dhe zgjatjen e sanksioneve kundër Rusisë, Bulajić kujtoi se Bashkimi Evropian vendosi sanksione ndaj Rusisë në 2014 pas referendumit të banorëve të Krimes, të cilët, siç deklaroi ai, shprehën vullnetin e tyre të qartë dhe dëshirën për të kthyer në adeun e tyre Rusinë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.